Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm me vranësira dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 12 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond në drejtimin jugor, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 3 deri në 10 gradë Celsius, Podujevë 0 deri në 9 gradë, Skënderaj 0 deri në 9 gradë Celsius, Pej 5 deri në 9 gradë, Prishtinë 2 deri në 10 gradë, Gjakovë 1 deri në 12 gradë Celsius, Malishevë 3 deri në 9 gradë, Gjilan 0 deri në 11 gradë, Ferizaj 3 deri në 11 gradë Celsius, Kaçanik 3 deri në 10 gradë, Suharek 3 deri në 11 gradë, Prizren 3 deri në 11 gradë Celsius,